Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken në një telefonat me ministrin e jashtëm të Turqisë Hakan Fidan theksoi nevojën për të mbështetur një proces politik të drejtuar nga Siria në atë vend që mbron të drejtat e njeriut dhe i jep përparësi një qeverie gjithëpërfshirëse dhe përfaqësuese sipas një deklarate nga Departamenti i Shtetit. Zoti Blinken tha Fidan diskutuan gjithashtu mbi nevojën për të parandaluar kërcënimet e terrorizmit ndaj Turqisë dhe Sirisë, thuhet në deklaratë. Grupi terrorist PKK-JPG nuk do të lejohet të strehohet në Siri, i ka thënë ministri i jashtëm Hakan Fidan sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken gjatë telefonatës. Mëtej gjatë kësaj telefonate, Fidan theksoi rëndësinë e punës dhe bashkëpunimit me administratën e re të Sirisë për të garantuar stabilitetin në vend dhe për të përfunduar periudhën e tranzicionit në mënyrë të rregullt. Sipas dhënësit të Ministrisë së Turqisë, mbetet përpjekja e administratës së re të Sirisë për të garantuar integritetin territorial dhe sigurinë e vendit, tha Fidan. Nevojiten më shumë përpjekje për të arritur një pushim të përhershëm në Gaza, shtoi ai. Sipas dhënësit të Departamentit të Shtetit Matthew Miller, Blinken theksoi nevojën për të mbështetur një proces politik të udhëhequr nga Siria dhe në pronësi të Sirisë që mbështet të drejtat e njeriut dhe jep përparësi një qeverie gjithëpërfshirëse dhe përfaqësuese. Blinken dhe Fidan diskutuan gjithashtu qëllimin e tyre të përbashkët për të parandaluar terrorizmin që të kërcënojë sigurinë e Turqisë dhe Sirisë, tha Miller në një deklaratë. PKK-JPG vazhdon sulmet terroriste në Aleppo. 2 persona humbën jetën në një sulm të armatosur të kryer nga grupi terrorist PKK-JPG në Aleppo në veri perëndim të Sirisë. Prita ndodhi në një rrugë të Aleppos ku terroristët organizuan një sulm të armatosur gjatë të premtes vonë. PKK-JPG ishte gjithashtu pas një shpërthimi të një makine bombë të premten. Forcat e ushtrisë kombëtare siriane vazhdojnë të angazhohen në përleshje me terroristët pranë digës Tashri në juglindje të qarkut. Me 30 nëntor, forcat opozitës siriane kishin pushtuar pjesën më të madhe të Aleppos qendrore nga forcat e regjimit të Asadit. Senat liroi qendrën e qarkut nga PKK-JPG gjatë operacionit Agimi i Lirisë, i nisur me 1 dhjetor në Aleppo në rurale në fushatën e saj terroriste 40 vjeçare kundër Turqisë. PKK e listuar si një organizatë terroriste nga Turqia, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, ka shkaktuar vdekjen e më shumë se 40.000 njerëzve duke përfshirë gra, fëmijë, foshnja dhe të moshuar. JPG është dega siriane e PKK-s.